duke mbledhur ekspert vendor dhe ndërkombëtar, mjek, specialist të fushave të ndryshme, përfaqësues institucionesh dhe profesionistë të teknologjisë, sot u mbajt konferenca MedTech Digital Health Kosova 2026. Në një kohë kur teknologjia po transformon me ritme të shpejta sektorin e shëndetësisë, inovacioni dhe inteligjenca artificiale po marrin një rol gjithnjë më të rëndësishëm në përmirësimin e kujdesit ndaj pacientëve. Pjesëmarrësit diskutuan mbi mundësinë që sjell transformimi digjital, duke theksuar se teknologjia nuk synon të zëvendësojë profesionistët shëndetësor, por t'i mbështesë ata në ofrimin e shërbimeve më efikase, më të sigurta dhe me standarde më të larta cilësie. Arton Kubati, kryetar i ASPK-s, theksoi rëndësinë që ka digjitalizimi për zhvillimin dhe modernizimin e sistemit shëndetësor. Kjo është një konferencë e radhës e Asociacionit Spitaleve Private të Kosovës në bashkëpunim me Chester Group në kuadër të Kosova Health Forum, e cila mbahet sot këtu në Swiss Diamond. Tema boshta apo kryesore e diskutimit do të jenë teknologjitë e avancuara, si mjekësore, ashtu edhe integrimi i inteligjencës artificiale si dhe cyber security në këtë sistem. Kjo është shumë e rëndësishme, na me vitet tona me radhë kemi punu në këtë drejtim dhe lobojmë dhe punojmë me të gjithë palët e interesit që ta integrojmë sa ma shumë në kuadër të sistemit shëndetësor. Roli i inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale në asnjë mënyrë nuk mund të zëvendësojë mjekun, po na mundohem të vetëdijsojmë edhe mjekët edhe të gjithë personelin që sa ma shumë ta përdorin inteligjencën artificiale si tool apo si vegël në punën e përditshme. Gjithsesi kemi edhe të ftuar ndërkombëtar që do të jenë keynote speakers, gjithashtu edhe nga Unioni i Spitaleve Private të Evropës, ku Asociacioni i Spitaleve Private është antare e plot në këtë union. Ndërkaq, kardiologu Genc Abdyli e cilësoi inteligjencën artificiale si një ndihmë të madhe për profesionistët e shëndetësisë. Ai foli edhe për hapat që duhet të ndërmerren për të përshpejtuar procesin e digjitalizimit në këtë sektor. Po, duke pas parasysh që epoka digjitale po e transformon rëndësisht kujdesin shëndetësor, duke bo më të qasshëm, më të shpejtë dhe më të personalizuar, e sidomos në fushën e kardiologjisë nga vijon, ku inteligjenca artificiale dhe pajisjet monitoruese po e bëjnë evidentimin edhe trajtimin e sëmundjeve kardiovaskulare shumë më të shpejta. Këto evente ku i bojnë bashkë mjekësinë me teknologjinë e inovacionin shumë të rëndësishme, për shkak se gjitha këto shkojnë në dobi të pacientit. Në Kosovë, fatkeqësisht ende jemi pak mbrapa në këtë aspekt, po presim që edhe ne shumë shpejt me hapa pak më të shpejta mbrim edhe trendin e vendeve më të zhvilluara. Po dihet që fillimisht dhënat duhet të digjitalizohen, do të thotë sistemi shëndetësor elektronik është faza e parë. Pastaj, ku digitalizohen dhënat, gjithçka tjetër është më e lehtë për me mbri trendet botërore. Inteligjenca artificiale tashmë është një bashkëpunëtor i mjekut, do të thotë nuk është vendimarrësi, por e lehtëson shumë vendimarrjen e mjekut, bën një farë lloj sortimi të dhënave, edhe i ndihmon mjekut që ndoshta një punë që paraprakisht i ka nevojit 10 fish më shumë kohë, tash ta kryej shumë më shpejt, normalisht me një lloj QA, një lloj feedbacku nga inteligjenca artificiale që gjithmonë të jetë trajtimi personalizuar për pacientin. I pranishëm në konferencë ishte edhe zëvendës Ministri i Shëndetësisë Arsim Berisha, i cili theksoi rëndësinë e organizimit të forumeve të tilla për të ardhmen e sistemit shëndetësor. Përveç kënaqësisë që e shpreha në konferencën MedTech Digital Health Kosova, një platformë që bashkon dy fusha strategjike për të ardhmen e vendit tonë, shëndetësinë dhe teknologjinë digjitale. Sistemi shëndetësor në Kosovë po përballet me sfida të vazhdueshme që lidhen me rritjen e kërkesës për shërbime, menaxhimin e resurseve dhe nevojën për rritjen e cilësisë dhe efikasitetit në shërbim të qytetarëve. Në këtë kontekst, transformimi digjital nuk është më një opsion, por një domosdoshmëri strategjike e këtij sistemi. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor, Elvir Azizi, nënvizoi se në kohën e sotme është pothuajse e pamundur të imagjinohet funksionimi i proceseve pa mbështetjen e digjitalizimit. Në ditën e sotme është e vështirë me imagjinu çfarë do procesi në çfarë do industrie, këtu e përfshi edhe shëndetësinë, i cili nuk është i digjitalizuar dhe i cili kryhet siç duhet.
Realisht ju përgëzoj për këtë iniciativë, besoj që është momenti i fundit Kosova me marrë një drejtim me vendos se në çfarë drejtimi ka me shku sa i takon digitalizimit të shëndetësisë, edhe besoj që takime si kur këto të sotshmet janë të nevojshme për mi shkëmby përvojat e mira dhe të këqija për me marrë, për me nisë një rrugtim i cili ka me na dërgu në qatë pozicion ku dojmë me mri, dhe me thonë me pas një sish, me pas një burim të informatave, i cili masanej ka me na udhëheq neve drejt arritjes së qëllimit kryesor që është një shërbim shëndetësor efikas. Konferenca MedTech Digital Health Kosova 2026 nxori në pas se digitalizimi dhe inteligjenca artificiale po bëhen pjesë e pandashme e sistemit shëndetësor, përmes bashkëpunimit ndërmjet ekspertëve, institucioneve dhe sektorit të teknologjisë. U konfirmua rëndësia e inovacionit në ndërtimin e një shëndetësie më moderne, më efikase dhe të qasshme për qytetarët.